Und dann wird so ist in ihr reagieren positiv, sind ja positiv dritt, sie wird sich verstehen, die Probleme mit der Schumtasche, die kann Kategorie, die muss sich vertreten. А то Република Сърбосовска траста пенсионерство. Мамир вон се хес, се јаш мовија дрит на континуитет, се дисовите то пенсионерове, се кан цене мало не пуме, по шмир се јаш дебо, ова та шпитак ме после шуш дот рефлектан се верија матутија, се пси ке јаш дета ми хап, се пси ке до умиратун ковенту. А шта бъзу, ме ке чеште пар пенсионерство, Deci ce ne este ca drevită, tu pe ce ne este că te penalizu în padrețești. Că ce știe ce ești zil, pe mes jucatul scuște tu se, așa vete mnie leta, ești hiljeve ce ce verie e obrn të pensionuve të Kosovës në kontinuitet, për mes këti ligje aktual të schema pensionale. Qështja pensioneve nuk është zhjellën dhe nuk ka mu zhjellën në mënyrën që qeveria për i qasët këti probleme. Qeveria nuk për dënë me zhjellë qështja në pensioneve. Pensionet zhjellën për mes të melimit të fondit të sigurime pensionale. Jemi kategoria më përbuzur dhe më e abuzuar nga shëqëria. Po thamë nga shëqëria, sepse përfaqësuesit e shëqërisë tonë, kombiton shtetit tonë, është kuvendi i Kosovës dhe qeveria Kosovës. Jemi kategoria me të cilët qeveria dhe shëqëria jonë po abuzën më së shumëti. Por është për të shqetësuar që kjo qeveri absolutisht mënyrë kategorike është duke e anashkaluar dhe është duke injoruar tërë shoqërinë civile në Kosovë, pjesë të cilës jemi edhe na pensionistët dhe jemi me gjithatë një kategori që meritojmë respekt, meritojmë një sjellje më njerëzore ndaj njëve, sepse nuk kemi nejtë General të jënë në kokër shpinës dhe tani me gëzuhet mirat e liris, por për kundra zë kemi kontribu shumë, dhe kjo liri sët që ne përgëzim përgjësi, kurse sët i njërohme në mënyrën më banonet të mëshme nga qeverit të tërë, e si do mëzda këtë qeverit.